Dhe vijmë në pyetjen e 10. Cila prej këtyre shpezëve fluturon, shpendëve, fluturon? Struci, kakapo, tukani, kivi. Përgjigja ime përfundimtare është C, tukani. Po, po pse u nxitove, pse u nxitove? E njeh ti tukanin? Po! E njoh. Unë e di që fluturon kivi, mor ti. Po kivi është kaq i vogël, krahët i ka shumë të vegjël, nuk si dreqi të fluturojë. Po këtë kakapon e njeh? Këtë kakapon nuk e njoh njëherë. Më duket se ecë ky. Ngjyra ngjyra është dhe ecë. Po pse u nxitove, mor, pse u nxitove? Po heq strucin, ec. Si është ky tukani? A ky, ter, ky tukani, zog i zi, me një sqep të gjatë. Të gjatë sqepin, ore. Po, po. Portokalli. Nuk e njoh, ha? Portokalli dhe zonën e syve e ka me të bardha. Edhe sqepi i madh e lë atë të fluturojë, ë? Po ka krah, more. Këtë të këtë Po e tërheq sqepi përpara, si ka krah? Fluturon ai. S'duhet ishe nxituar. Hajde të jepi dorën xhaxhi Goni. Të uroj suksese në mësime. Hajde, në ma dorë. Ja, publiku që të përshëndet. Hajde xhaxhi Goni. Atëherë, e shikon që nuk je përgjigjur saktë. Ja, zgjodhe tukanin ti dhe kjo është ngjyra jeshile. Që do më thënë e pasaktë. Është e saktë, ore. Oh, e saktë! Të e saktë! Bravo! Bravo, sa bravo Ergi! Urdhëro, çeku nga xhaxhi Goni. Bravo Ergi! Pu, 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 pu.